Ish një vajz e ish një djal. Vajza e donte dhe djali e donte, po shkumbin i madh me val i kishtë ndar e si bashkonte. Dhe thërrisnin, o, të dua, po kjo klith me lasht fjalësh u dëgjohej, jo, s'të dua, në përthashe theme valësh. E humbisnin të dy shpresën, e shpresonin prap më tepër, si që humbet dhe drita vesën, dhe e gjenë mëngjesin tjetër. O, të dua nisi fjala, jo, s'të dua mbrim të zalit, vajza thosh, më pift vala, të për pift i vind të djalit. Bot me buz, bot me duar, anës dalë dhe ndërkryer, herë për jetë dashuruar, herë për vdekje të zhgënyer. Hidhnin fjalën të kalonin, shprishej por si plisi kumit, hidhnin gurin të qëllonin, binte mu në mes të lumit. Një qast, lumi si shmëllum, mes dy brigjeve të malit, dhe u bind e rani gjumë, dhe u hap e fjeti zalit. Rendi vajza e rendi djali, sa ungrit një ere marë, që rëzoj shkëmbi nga mali e një breshër që si shparë. Zjatën duar, vun gurë, shtruan dhimbjet që nuk thuen, gjerën bilumu bënur, të kalojnë ata që duhen.